30 gushti hap plagët në secilën shtëpi ku mungon dikush. Dita ndërkombëtare e personave të pagjetur u sjell atyre edhe një herë në kujtes që ende nuk din asgjë për fatin e më të dashurve të tyre. Tani në prag të zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës, Bajram Çerkini u bëri thirrje të gjitha shoqatave që të mos pranojnë të takohen me politikan për fushata zgjedhore. E kam edhe një apel të gjitha shoqatat, mos mujsha të shoqatat e familjarët e shoqatës, zëni prendrëve, dhe në këtë qendër, na do të kemë një takim edhe një herë para zgjedhjeve të përbashkët të zgjarur. Do t'i porasisëm familjarët se largë politikës, nuk përzihem ku javën votat, po mështi morrin akter të tyne, mrena, mështi prënujnë mrena në shëqot. Zëri prindës komi prënu mrena në shëqot. Çerkini nga qendra burimore për personat të zhdukur thot se nuk pëmarin përgjigje konkrete për asnjë nga pyetjet që po i drejtojnë. Se politiqor e Beogradit, po edhe ndërkombëtarët, po mështi ndoj edhe vendurët, politiqorët e mojnë peng, zbardin e fotit e përgjitën, mjerisht na mojnë peng edhe neve të gjallëve të cilët, gjithmonë na rre teli në vesh, o bob, hajde merëm, o e non, hajde merëm, o vlo, hajde merëm, o e motër, hajde merëm, o vlo, e shumë të tjerë, të cilët i rre teli në vesh, gjithmonë, hajde, merë nëse dona me kanë ofër juve. Nuk bëhen sa duhet, nuk janë të sinqertë, nuk janë serioz ndaj kësoj çështje, e cila për mu është plog, pa shërushme, dhe është vështirë të shërojsh një prind, se nuk i që 21 vjetë nuk dihet ku është. Drejtori i mjekësisë ligjore Arsim Gorxhaliu, tashë 20 vjet, është i përfshirë në procesin për ndriçimin e fatit të personave të zhdukur. Thotë se kjo çështje ka mbetur nën mëshirën e një trysnie ndërkombëtare. Thjesht mungojnë informata. Ne dimë fare mirë se Serbia ka qenë një shtet ushtarak dhe policor dhe ka qenë organizuar dhe dimë se ata çdo gjë kanë bënë me proces. Të edhime dhe nga e kaluara, sepse shumë procese kemi gjetur ku ata me centimetre kanë ditur, dhe të se ku i kanë barosu 20 evrar, por jemi në mëshirë e një trusnije ndërkëmtare cila nuk është duke ndodhur ashtu seriosisht, si që do duhet të ndodhë të dhe thotë ndaj servis për të treguar vend lokacionet se ku mund të ndodhën të afrën të ta. Nesër në ditën ndërkombëtare për persona të pagjetur do të marshohet në sheshet kryesore të Prishtinës dhe familjarët e krerët institucional do të vendosin lule në Obileskun pranë kuvendit të Kosovës. Qendra burimore për persona të zhdukur në Kosovë kërkon edhe 1653 persona, fati të cilve ende nuk dihet.